parë ka qenë edhe ka qenë shumë human ndaj neve, ndaj mua ka qenë aq human si kur unë vëlla ta kishe dhe aq një më do përkujdeshje pse ka një kushri a ju shë në Amerikë momentalisht ne ishim në një klasë me ata si që përkujdeshje për kushrin e ti ashtu edhe për mua çfarë plaçke do dërgonin çfarë tesha do dërgonin nga Amerika dërgonin për atë për të kushrin po edhe për mua pse babaj tim edhe babaj ti kanë qenë së bashku në Amerikë mbi 40 e ca vjet kanë punuar së bashku aq respekt të madh që s'ta merë mendja vlezër të ishin aq nuk do të respektoheshin. Koma duhet ikurat vena, duhet ljullim të nda filim për brenda mobi që të mbila. Do jetë shumë më mire për ven ljulljes e gjera që i pështatin. So, do jetë shumë i bukur. A shtë më bukur i madhe si të shi, po prap do vremë shumë gjera që të bukurojnë. Duket ashtu, janë marë me mollën dhe më përpara mirëshën me grurë, me gjerat të tjera. Po të ashtu është 99% mollën. Ja, si vjetë, duke mollëti në kolecën janë mirë. Mirë dhe këja ca kositë i cëpër. Kje e kositë i shëpinë tjeme? Kurdo? Kje e kositë e barë tje? Aha. O da kositë që prapë se vjetë? Ta kositë, në? Po të se kositë e të qeme, ka një... O ta kositë këta anë këteza? Ka është e mirë. E, edhe ato ta kositë? Ja. Kësmet me alanë për barë tjeme, gjallë shumë. Dy vande që afrën ose minës edhe një... O, e ta që kur? Ja. Ja, mirë e asaj. Ska problemi, leka? Ok, moshka. Ska problemi. Mirë me javash, he? Darën ga dalë. Ok. Aj, nja tjetë. Kjo është terasa, ke 180
grado Shakini, hasta Vandisum e Bukur, hasta Jan Male, quinto e teto de grado. Tres con monastir Resne, na to Diatha, Skofia, Megrechin. Ašu Vandi Bukur. Rugut Jan Tamira, me asfalt, dhe kemi 2-3 fshate që janë këtu direkt në lindje. Këtu unë gjej një krajqësi shumë të plotë, se ke qetësi, nuk u ke nga tresa. Ashtë qetësi e madhe. Vend për shkrimtarët dhe për kompozatorët, të thonë. Të s'ke do një pengese për njeri. Edhe ti tani ndërtove shtëpin dhe vjen këtu knaqesh? Po, shtëpia u ndërtova 2 vjetë të shkuara. Dolja është materiali, është vetëm gurë, gurë lokale për lumin. Karshien janë gurë që originën e kanë nga graniti, ishte shumë e fortë. Pa i ripastër, pa zhurmë. S'ke fabrikë ose gjerë të tjerë. Një një keqë, së më skasën, mollët, po është të nëshë kemikare. Pa dyqë s'ke, ishte pasër. Eshte 3500 këmbë nivelli tokës për i detë. 500 kamp. Se ishte ndër po vëroja time me këtë shane, kishte e qëllim të mirë që këllë si qdukë që të përmërësoj. Edhe ajo ishte arsia e parë. Arsia tjetër ka qëmë, si të përmërësoj fshati, hirja fshatit, edhe të ketë një institut që Bektashianit, vidi të falin e të bërë nga të që është për të verë. Në këtë e në qërë të kërësarë. E në kërë është një vetë një vetë që ka pekje, që një dhja më
motovinët falen, të bëjnë dhe tyra dhe tyra. I vetë mi vend në presmë. Po kjo është një sipërfaqe shumë e madhe ashtu? Po është mirë, se këtu kemi mbledhjet, takimet. Takimet e në kolecin, takimet e presmës. Planetarë të gjitha janë të bëjmë simpozium së këtu. Më vonë që të mbide njërëja kështu edhe të plane ka shumë. Në ti kemi një bine dhe se shfashe gjithdo me arru që kemi takimet, e mbide në vinë njërës për anë e banë presmës, monastiri dhe vëndit e tjera. Që janë afërsi së këtu, të tërë vinë këtu, ja. Ja, ajo po, ja, endërt dhe unë kam dy djemë edhe niprit da ta deshim një vend që kur të vini këtu të kenë në vendin e tyre. Se që tashë unë linda poshtë e po shtëpia e vjetër u prish, ben rinë në ndërtime edhe unë kishim një vend këtu e vendosa ta bej kërshit të qesë. Vendi është në të majtë tënë, është shtëpia time. Well, gurët janë atë kërësore. Dhe gurët janë me 4 milione gjysë më vjetë në botë, nuk do prishen, so material mi forë të s'ka se gurëve. Edhe janë gurë lokale. Lumi shkon këtu afer, e kur vinë shumë, lanë vendin. Toka e butë shkonë në lichjenë, e gurët betën këto. Pra ndaj ja ishë dohën, vetë e imbletë gurët këtu edhe mund të bëjmë. Po fillon edhe të tjerë të bëjnë me gurët të shi. Po ju deshët me gurët e në Kolecit të venë lingjes? Korekt, lokalit në Kolecit. A ishte qëllimi. Me gurët të tjera, së është problem si për shëmëll vendeve të tjera nga Makedonia që bëjmë ngurin të se binat e ndryshe, kategori e ndryshe. Kjo është në formën e afërsisht granitit, ngur shumë i fortë, për të punuarë. Sa u shtalarët kanë të problemë, që nuk o të thyën me lehtësi. E në këto edhe branda e biberit të tërë elektrikën, murit të animane dhe biberit. Ja, për tre vjetë të esova këto, djallin të marë denin. So, më beri shumë gjera, po do tjera është vendi ti. Vendi ti dhe vlajtë ti, so. Ju i solot fëmit që ata të vazhdojnë, pasaj sikur se ka vepruar babaj, edhe ata pas hapëve të babaj të vazhdojnë rrugën e ti? Opso, që thonë në Amerikanët, e është të qëllimi, e të kemë një vend këtu që të vini kur të duonë, që mos arrojnë vend lindin e babës e nënës të tyre. Tërë që janë mbulluar ati në kanë rritur. Unë isha pa prindër, pa babatë që ishte në kurbeta i në Amerikë. So, vajta shumë herë atje, s'kishte asgjë bëtë fera, anë mbanë, edhe unë vendosa kur ishe në Amerikë, që të spastrojët edhe bëhet murë, si që duhet, me ekura për sipër, edhe të këtë zbukurime me lule gjera të tjera. Po ashtu nga unë kam dimore dhe shumë në Amerikë, në frishë. Në Gjamin, në Detroitin, të qeja e Bektan Sharve të Amerikës, është të qeja e parë në Amerikë. Po që u ndërtua, u të velua në 1954, edhe egziston të shi, ashtu madhështore. Të njëzija vinë për tërbot atje. Edhe shtë takojnë, edhe në festat janë, si festat që muslimane që i kemi,
Edhe ty takohet, të ta shipa, të dorit dështohet e një pjesë tjetër se u vend shumë antarë, e s'ka vend. Po është vend i bukur atje, ka një 17 hektarë. Zotja Aslan, po tani këtu kur ju ndërtuat dhe rrethuat varet e nakolecit, tani e hoqët sikur një barë nga shpirti se i dulet borgjit prindve? Well, e vërtet është ajo, edhe gjenë një knajqësi edhe këta që do venë atje, venë barëm në një vend të bukur, you know. Venë në pëllule, jo në jemët venë. So, ndihem shumë i kënaqur për atë mënyrë dhe si shtashë u ndërtua është vend i bukur. O njës të prindrit unë e tim janë mbulur në Amerikë. Që kam djallën që ishë mbulur atje gruan dhe gafisit tim e miqë janë mbulur që kanë vajtur në Amerikë. Shumë të janë mbulur atje. Në Amerikë. Së naturisht dhe unë do mbëllojmë ati në vendin që e kemi caktuar në Amerikë. Djalin e matë, gruan prindrit, vjeri, vjera, vëllaj, ati e jenë të tërë. Thank you.
vjetra të shkora i qeni ishte njërë këto uje. Po shkojti i poshtë, ka qenë koha e thacë edhe ka shkojti shumë i poshtë. Ata që poshtë ashtë, po i kjo është rrugë e tje marim shkojme. Për vizita se që lajnë edhe ka disa binare afer këtu. Po shumica e fshati për lëviz largës. E tu jetojnë fane pak poshtë. E kemi edhe kishën Sveti Nikola, që qeni ishte njerë këtu do njerë. E si ndërtoj edhe Sveti Nikola, në një bukur, edhe ka një lëzimi në përletit, do u pëshoje këtu, që të sfastrojë dhe uja, për atë i do shkoj një liqen. Eshte projekt i matë, e se shtë mbaru ura koma, po me zotë në përpara do varoj të gëtë. Bazene. E pastaj këto janë u bënë, e u mbëllu në poshtë. Këto në të majtë në djatë. Tërë kjo është bazene në tokë. Jo pëndima për jashtë, shtetet evropiane, Amerika, ata japin. Këto në GEO që i thona, agjensi jo ushtarake. Vedu që ndimojnë civileve, që pagojnë për jashtë. Po, ka në ta problem e financat, pa do mështë në që 80% është merë, jërë si për në fshatë këto pajpat, që pajpat, si thone këtyreve cilina, ja, njërë si për në fshatë, janë bërë venë në në tokë. Ja. Amerika, i po qdo me arvi këtu, ka gjashtë 7 muaj, edhe këtu mërëmi me zbukurirë,
bukurin e të djerët, të fshatit. Dojme të bëjme diçka që njërëzit të krenojnë, si fshati mi bukurin në Makedoni. Andaj këtu ovi ka 10 vjetë. Ashtë vendi shumë i bukur, njërëzia janë shumë të mirën, me gjithë që jemi gjysmë me Makedonën, po dojë të shumë bukur, si kur të lejdojë motër e këtarë. Mollët janë djera më kryesore këtu, dhe ta si në bledin mollët, e mirën e me përshkatë të ri, po me shumër janë mollët, ta vene shumër. Ta si po afrojemi në të qipë, që u ndërtuha, ishte një gjeshume e pagoditshme, because njërëzija ishte një djera këto.